Ashtu siç kishte paralajmëruar, fushatën e tij për kryetar televizisë socialiste për integrim përpara Spajut do ta përqendrojë tek gjërat që nuk shkojnë mirë me qeverisjen e vendit. Nga Dibra, deputeti i LSI-s, i ka kujtuar qeverisë premtimin e pambajtur për rritjen e buxhetit të bujqësisë. Ministri kjo që drejtohet nga Edmond Panariti. Këtë vëmendje edhe tek një premtim që kemi pasur në fushatën 2013-s, që buxheti i bujqësisë rritet me shumë fish. Dhe në vitin e fundit, në vitin e 4 të këtij mandati, të shkonte në 5% të GDP-së, prodhimit brendshëm. Me sa sa di unë jam komision ekonomisë, nuk është rritur, por ky buxhet është me rënje. Megjithatë, i bindur se kjo qeveri do të fitojë edhe në zgjedhjet e ardhshme, Spaiu kërkoi më shumë vëmendje për bujqësinë. Fitoren e ardhshme 2017-s ta sinkronizojmë me një prioritet absolut për bujqësinë. Kryetari i ri i Bashkisë së Dibrës, Muarem Rama, u premtoi fermerëve më shumë mbështetje për produktet e tyre. Ju jap mbështetjen time dhe të drejtorisë rajonale të bujqësisë se fermerët e Dibrës do kanë mbështetjen e qeverisë në timu për zhvillimin e Dibrës. Gjatë panajirit të produkteve lokale në Dibër, fermerët shprehen ankesat e tyre për politikat jo të favorshme të qeverisë për shitjen e prodhimeve bujqësore, duke bërë që produktet e tyre të ngelen stop.